Keratitët gjatë një diskutimi me Hina Kolçakun në Big Brother Fan Club, u shpreh se dashuria justifikon gjithçka, por duket se kjo deklaratë e saj nuk është pritur as pak mirë nga moderatorja Fioralba Ponari, e cila ka reaguar revoltuar në rrjetet sociale. Në një postim në Insta Story Fioralba shkruan se kjo deklaratë e Kiarës i ka vrarë veshin, pasi sipas saj dashuria nuk mjafton kur nuk ka dhunë, tradhti, kur nuk kthehet besimi apo coptohet integriteti. Dashuria është emocion, dashuria është nevojë, dashuria është e bukur, por vetëm dashuria nuk mjafton. Dashuria nuk justifikon çdo gjë. Të më falni për më vrau shumë veshin. Dashuria nuk mjafton kur nuk ka dhunë, kur të manipulojnë emocionalisht, kur të thyet besimi, kur të cënohet integriteti, kur nuk ka komunikim, kur nuk ka tradhtie të tjera. Dashuria është vetëm një copë së tërës, shkruan Fioralba në Insta Story. Padyshim që ato të dy do të ishin kryefjala Big Brother VIP 1. Po flasim për Ilir Shaqirin dhe Donaldin, njëkohësisht dyshja që u përball kok me kok për çmimin. Sonte ato do të rikthehen në shtëpinë Big Brother VIP si surprizë finalisteve dhe këtë e bëri të ditur Arbana Osmani. Gjithashtu edhe Donaldi pak minuta më parë e ka zbuluar vetë përmes një postimi në Instagram, ku lajmëroi ndjekësit e tij që në darkë do të jenë sy dhe vesh nga ekrani, pasi ai do të bashkohet katër banorëve të Big Brother VIP. Big Brother VIP Albania është spektakli më i ndjekur në Shqipëri, ku banorët transmetojnë shumë emocionat e forta teksa rrëfejnë historitë e tyre, apo dhe gjatë përditshmërisë, konflikteve dhe raporteve me njëri tjetrin. Ai është një show televiziv që zhvillohet rrësisht brenda kufive të një shtëpie, krijuar posaçërisht për personat e famshëm që bëhen pjesë e këtij programi, duke cilësuar me titullin banor. Nga publiku janë zgjedhur 4 finalistë: Luizi, Efi dhe Kristi, Dea. Që do të përballen të shtunën me 6 maj në finalen e madhe dhe secili do të jetë fituesi i lojës. Edhe pse pretendohet kryesor përfitore është Luizi. Ndërkohë, katër finalistë janë pyetur se cila është motoja e tyre. Kristi nuk kam, Efi çdo gjë ndodh për një arsye, Luizi nuk ka parë gjë ende. Dea Michel dua të jetoj jetën sikur të ishte dita e fundit.